Shqipëria është e vendosur të përmbush detyrimet e saj në Afganistan për sa kohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO do të jenë atë vend. Kështu deklaroi kryeministri Sali Berisha në konferencën e Asamblesë Parlamentare të NATO-s me temë mbrojtja e zgjuar, bashkëpunimi dhe koordinimi rajonal mes vendeve të Europës Jugllindore, grumbullimi dhe ndarja e aseteve të mbrojtjes e cila u mbajt në Tiranë. Populli afgan të ndërtoi sistemin e tij të lirë dhe gjaku i mira mira martirëve të aleancës Qiran për lirinë e afganëve të shtrohet në dritë të zhvillimit dhe progresit të këtij kombi. Shqipëria është e vendosur të përmbush detyrimet e saj. Unë e sigurova generalin Allen se ne do qëndrojmë aty për aq kohë sa Shtetet e Bashkuara do të jenë në atë vend dhe NATO-ja për të dhënë kontributin tonë modest. Sekretari përgjithshëm i Asamblesë Parlamentare të NATO-s David Hope si pranishëm në këtë konferencë e vuri theksin të kulja e shpenzimeve për armatime. Ai këshilloi vendet anëtare të NATO-s të kryejnë gjithnjë më shumë operacione eficiente, por që kanë dhe kosto të ulët. Në shumë vende po bëhen reduktime të buxhetit për investimet në infrastrukturën e mbrojtjes. Nganjëherë zgjidhja duhet të jetë më radikale. Në dy vitet e fundit në disa shtete anëtare të NATO-s janë ulur ndjeshëm investimet në mjetet e mbrojtjes. Për shembull, mjetet e mbrojtjes ajrore janë shumë të vështira. Është më mirë që shtetet anëtare të caktojnë detyrimet e tyre ndaj kësaj organizate, sepse është më e mundshme dhe më e vlefshme të operosh në Afganistan sesa të kesh një mbrojtje ajrore. Konferenca e Asamblesë Parlamentare të NATO-s mblodhi në Tiranë për fajësi të grupeve parlamentare të rajonit, si dhe ambasador.